Tjetër këndvështrim, një tjetër situatë ku jemi me Glidona Dacin nga sheshi Skënderbej, pra jemi geografikisht të zhvendosur nga selia e Partisë Demokratike tashmë tek sheshi Skënderbej. Glidona, nga protestat që ke parë dhe më parë, që ke raportuar dhe më parë, a ka një shtim, do doja të pyesja, të masave të sigurisë në optikën tënde si gazetare? Ka më shumë masa sigurie këtë herë? Duhet theksuar Drini që nisur nga herët e tjera kur Partia Demokratike e cila kanë zhvilluar protestat e saj kishte një plan të qartë dhe të saktë të asaj se çfarë do të ndodhte apo lëvizjet që do të kryeshin nga ana e protestuesve apo gjitha veprimet e tjera që mund të kryeshin nga ana e organizatorëve të protestës, sa herë Partia Demokratike ka bërë vetëm një plan të thjesht, duke mos treguar të gjitha lëvizjet e saj, duke kërkuar lejen në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës vetëm për grumbullimin përballë sheshit të kryeministrisë nga ora 18 deri në orën 22, pra nuk ka treguar asnjë lloj detaji apo lëvizje tjetër. Kjo ka bërë që nga ana e strukturave të policisë së shtetit të ketë një shtim të planit të masave, duke u pozicionuar në disa nga institucionet e rëndësisë së veçantë. Informacioni më i fundit që kam marrë është që për strukturat e policisë së shtetit kanë siguruar po ashtu edhe perimetrin e Ministrisë së Drejtësisë, pasi ka një informacion që mund të ketë lëvizje edhe në drejtim të këtij institucioni, ndërkohë që nga ana tjetër edhe për planin që përflitet prej kohësh se do të ketë lëvizje të protestuesve në drejtim të Surelit, aty ku është banesa e kryeministrit Edi Rama, sipas informacioneve që un kam, uniforma blu kanë marrë të gjitha masat në mënyrë që të kryesia e kuvendit ishte blinduar ndryshe nga herët e tjera. Hyrja e kryesisë kuvendit Lidona, pra flasim për një shtim të masave sigurisë, ka informacione majoranca, le të themi se mund të ketë ndonjë përshkallëzim nga ana e protestuesve apo ndonjë lëvizje ekstra politike, po shohim pamjen në këtë moment direkt që ndron me mua Lidona, je po shohim pamjen direkte që vin nga bulevardi Dëshmorët e Kombit ku po krijohet tashmë edhe ai që një ndryshe sigur kordoni i përhershëm me forcave policore përpara kryeministrisë, ku edhe aty janë marrë disa masa ekstra, vendosja e dyrëve metalike, por edhe zhvendosja e disa elementeve artistik, sikur se është dhe kërpudha e famshme që ndodhet në oborin ansor të kryeministrisë, selis kryeministrisë pamjes, po shikoni, janë direkte. Pra Glidona, do doja një koment nga ty. Këto institucione, përmenda pak më parë, kryesia e kuvendit, kryeministria, basi janë më të ekspozuarit, por edhe ministria e drejtësisë, që po thoshe ti, flitet edhe për një lëvizje të protestuesve drejt rrugës Abdi Toptani apo zonës që ndodhet në afërsitë bashkisë Tiranës. A mendon që mund të ketë informacione për mbase atë që thotë dhe opozita, dhe tha dhe zoti Berisha sot, që sot fillon mosbindja e vërtet civile? Nisur nga të gjitha këto deklarata politike të bëra qoftë nga zoti Berisha, por edhe nga informacionet që kanë strukturat e policisë, të cilat vinë në rrugë operative, pa diskutim që pritet ose paktën strukturat e policisë janë përgatitur për një situatë të tensionuar, për situata të mosbindjeve civile, për përplasje mes protestuesve apo hedhje të sendeve të ndryshme, siç është janë dhe molotovët. Kemi parë protesta të dhunshme her pas here, ndërkohë që nga ana tjetër, ndryshe nga herët e tjera, pra ku kemi pasur fortifikim dhe përqendrim të grumbullimit të qytetarëve, kryesisht në pjesën e parlamentit ose në bulevardit dhe në kryeministri, kësaj herë nga ana e strukturave të policisë gardës së Republikës është bërë dhe fortifikimi i kryesisë së kuvendit në mënyrë që të merren masat për gjitha institucionet e rëndësisë së veçantë. Pra në çdo institucion të rëndësisë së veçantë, i cili ndodhet në pjesën përgjithsisht në bulevardin Dëshmorët e Kombit, por edhe Ministria e Drejtësisë, e cila është në skajin tjetër, janë marrë masat për shkak të shmangjes së çdo lloj problematike të mundshme. Ndërkohë që nga ana tjetër, prapra krahëve të mi, u po shikoni tashmë që kanë filluar grumbullimi i parë qytetarë, ashtu siç është tradit, përgjithsisht zona e Veriut edhe pjesa e demokratëve cilët janë në pjesën e bashkisë së kampusit grumbullohen në sheshin anësor tek Muzeu Historik Kombëtar dhe në pjesën e sheshit Skënderbej për të nisur marshimin më pas në drejtim të bulevardit Dëshmorët e Kombit dhe tek kryeministria. Por nga ana tjetër Drini duhet sqaruar edhe një detaj. Ende nuk është e qartë dhe e saktë nëse ky grupim protestuesish do të lëvizë në drejtim të kryeministrisë apo do të ndalojnë në sheshin përballë bashkisë së Tiranës. Këtë nuk e di asnjëri dhe folëm dhe raportuam që deri në këtë moment nuk dihet qartë dhe për këtë arsye strukturat e policisë kanë krijuar kordonin përballë bashkisë së Tiranës në mënyrë që të shmangin çdo lloj problematike dhe incidenti. Ndërkohë nga ana tjetër, Lidona, një koment për te doja për saktë një informacion lidhur me oraret e bllokimit të rrugëve, sepse këto janë shumë të rëndësishme edhe për qytetarët. Sa orë leje ka opozita, Partia Demokratike për të protestuar? Nga cila orë deri në cilën orë është marrë leja zyrtare? Dhe pyetja që e bashkëshoqëron këtë, nëse te kalohet ky orar, çfarë ndodh?
Ligji për tubimet parashikon që një subjekt politik ose një organizatë e cila do të zhvillojë një protestë apo një tubim duhet theksuar është me njoftim, pra nuk është se kërkohet leje në strukturat e policisë, thjesht njofton që të merren masat për bllokimin e qarkullimit. Është njoftuar nga ora 18 deri në orën 22, të paktën sipas shkresës zyrtare që ka shkuar në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës. Ndërkohë nga ana tjetër, një ditë më parë, drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit ju kërkoi qytetarëve që pas orës 16 të shmangin kalimet në disa nga rrugët kryesore që të çojnë në drejtim të sheshit Skënderbej, bulevardit Dëshmorët e Kombit, sheshit Nën Tereza. Pra praktikisht po flasim për bllokimin nga ish stacioni trenit tek Nën Katshe, tek Kafe Europa, tek ish tek ATSH-ja, pra kryqëzimi i ATSH-s, tek Fakulteti Gjuhëve të Huaja, tek sheshi Wilson, tek shkolla Sabaudin Gabrani, tek Kupola në zonën e Laprakës. Pra gjithë unaza e vogël do të jetë bllokuar. Po duket sikur është është një lloj normaliteti në anën tjetër Gjidona, të paktën shohim sheshin Skënderbej që ka edhe lëvizje të zakonshme qytetarësh, ndërkohë që na ndaj vetëm pak minuta nga ora 18. Pra, si e sheh këtë raport mes popullit opozitar, popullit protestues dhe lëvizjes natyrshme të qytetarëve? Në këndvështrimin tënd si gazetare, po thonë. Në fakt, duhet theksuar edhe pjesa tjetër, që shpeshherë kemi parë dhe grupime turistësh të shumë, të cilët kërkonin informacione se çfarë po ndodh, pse ka kaq shumë struktura policisht. Ndërkohë, pak më herët pam një grup turistësh i cilët u futën në pjesën e bunkartit dhe kur dolën, kur pan që gjithçka ishte e rrethuar me struktura policie, u habitën dhe kërkonin informacione se çfarë po ndodh. Patjetër që ka dhe qytetarë të cilët vazhdojnë rutinën e tyre të përditshme, të cilët shkojnë në punët e tyre apo kthehen në banesat e tyre pas përfundimit të orarit zyrtar të punës. Por nga ana tjetër, kaq shumë grupime njerëz dhe sheshi Skënderbej ka parë vetëm në rastet kur bëhen le të themi organizime protestash përgjithsisht nga opozita tashmë, sepse protestat e tjera kanë qenë vetëm protestat e studentëve. Në sheshin Skënderbej ne shohim që ka grupime qytetarësh, të cilat po presin të afrohet ora 18 dhe do të marshojnë në drejtim të bulevardit Dëshmorët e Kombit të paktën. Ky ka qenë plani ose strategjia që ka ndjekur her pas here opozita gjatë zhvillimit të protestave të tyre. Nuk është se ka një le të themi numër shumë të madh qytetarësh të cilët vazhdojnë dhe lëvizin në rrugë pa u shqetësuar, por nga ana tjetër ka dhe nga ata të cilët janë kurioz, shpeshherë ndalojnë, bëjnë foto, video. Po, për të parë rreth gjithçka që ndodh në sheshin Skënderbej. Besoj edhe një qytetar shqiptar ka ndodhur që kur thon diku nëpër Europë përballet me një protestë që është duke u zhvilluar atje dhe secili vijon më pas edhe itinerarin e tij të gjithë interesit që mund të ketë për të vizituar një vend. Dhe përshëndesim Lidonën.